Filmi i fundit i regjizorit amerikan Christopher Nolan, Oppenheimer, me sukses të padiskutueshëm po bën xhiron e kinemave në mbar botën, me përjashtim të Japonisë. Distributori i filmit në vendin ishull, Toho Tova, ende nuk ka shpallur datën e publikimit të filmit, i cili ka të bëjë me krijimin e bombës atomike gjatë luftës së dytë botërore nga shkencëtari J. Robert Oppenheimer, që u përdor për të shkatëruar Hiroshimën dhe Nagasakin në gusht të vitit 1945. Ka ende persona dhe familje të prekura nga bombardimet atomike, kështu që mendoj se është më mirë që filmi të mos shfaqet pa marrë parasysh ndjenjat e atyre njerëzve. Mendoj do të ketë shumë njerëz që nuk do duan ta shohin. Mendoj se ka shumë njerëz si familjet e viktimave që do të ishin kritik dhe nuk do të ishin dakord që filmi të shfaqej. Shumica e vizitorëve japonezë në parkun përkujtimor të paqes thanë se nuk kishin dëgjuar për filmin, i cili nuk është reklamuar shumë në Japoni pasi ngjall shumë debat. Por nga ana tjetër ka edhe nga ata që thanë se do ta shihnin Oppenheimer, megjithëse disa shprehën rezerva se si mund të ndiheshin ata që u ndikuan drejt për drejt nga bombardimet. Unë pa tjetër dua ta shoh, jam shumë interesuar se çfarë lloj gjërash përfshihen në pikpamjen amerikane. Unë mendoj se njerëzit janë të interesuar për filmin, ndoshta të interesuar për perspektivën amerikane të ngjarjes. Mendoj se ndoshta mund të jetë edhe më mirë ta shfaqim këtu dhe pastaj të edukojmë japonezët edhe më shumë për të. Oppenheimer sjell historinë e J. Robert Oppenheimer, shkencëtari që drejtoi projektin Manhattan, nisma kërkimore dhe zhvilluese që çoi në prodhimin e armëve të para bërthamore gjatë luftës së dytë botërore. Projekti u drejtua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me mbështetjen e Kanadas dhe Mbretërisë së Bashkuar. Ai krijoi bombën atomike, e cila u hodh në Hiroshima dhe Nagasaki duke shkaktuar rreth 220.000 viktima. Viktimat u llogaritën pas bombardimit, por edhe ato të shkaktuara nga pasojat që la rrezatimi dhe ekspozimi ndaj uraniumit.